por një këshill do t'u jepja familjarëve. Familjarëve. Do t'u lutesha që të marri një ekspert. Po, do t'u lutesha të marri një ekspert të tyren për të ballafaquar ekspertizën që ka bërë shteti në lidhje me situatën se si ka ndodhur ngjarja apo nëse ka shenja dhune në trupin e të ndjerit të riu të Ilvi Meta. Nëse kanë mundësi le të ballafaqohen këto raporte ekspertizash dhe të jenë prezent kur bëhet kjo pjesë e ekspertizës sepse unë nuk e di ky ekspert mjekoligjor që ka marrë duke që se kam eksperiencë të hidhur jo vetëm me ekspert mjekoligjor, por dhe ekspert edhe të fushave të tjera, ata operojnë dhe janë shumë të lidhur me pushtetin. Këtë e them si dyshim nga ana ime. Është vërtet shumë e çuditshme, por nuk preashtohen këto që them unë, sepse kanë dalë edhe përfaqësues të Komitetit Helsinki dhe thonë që dhomat e para burgimit janë dhoma që shkelin me të dyja këmbët të drejtat e njerëzit. Për këtë avokati i popullit, i bëjtiri dhe avokati të popullit, duhet të ishte shumë i ndjeshëm si institucion për këtyre rasteve, sepse rastet i kam kaluar vetë në kuriz, i kam parë vetë fëmijët dhe avokati popullit është i përgjumur. Iku, si iku 4 vjetë sa ka qenë avokati e popullit, nuk e di kush do vi, por avokati popullit do t'ishte shumë institucion, shumë i fuqishëm dhe të shtetit dhe organeve shtetërore, policore, ministria e brendshme, duhet i dridheshin leqet e këmbëve për para institucionit avokatit të popullit. Nuk e di pse është kaq i zbehtë ose kaq i përgjumur institucioni avokatit të popullit, por e vërteta është kjo që është, uroj që familjarët të kenë mundësi, qoftë edhe me njerëz të specializuar që të bëjnë një ballafaqim të kësaj ekspertize që kanë nxjerr organet shtetërore, ndoshta për të mbrojtur këta policë që janë të përfshirë në këtë lloj ngjarje dhe për të parë si qëndron e vërteta.